Cili është gjykimi për ata njerëz që frikësohen nga e ardhmja apo pasuria? Kjo nënkupton se ata kanë injorancë, mos them probleme, por injorancë me çështjen e mbështetjes në Allahun, besimit në Zot, pra me çështjet e imanit apo me disa pjesë të imanit. Duhet me lexu pak ma shumë edhe me u bind me zemër pak ma tepër. E ardhmja është në dorë të Allahut, Rrisku është në qiell, vetë Zoti e posedon rriskun tënd, kush i mbështetet Allahut me mbështetje hakikat, Zoti ka me furnizu siç e furnizon zogun. Ha? Krejt krijesat furnizohen nga Allahu. Rrisku është në qiell, askush nuk ta merr, as ti nuk mundesh me marr me zor, veç sa e ka caktu Allahu. Prandaj jeta e besimtarit duhet të jetë sabër, bindje edhe nënshtrim ndaj kaderit. Çka ka shkru Zoti ka m'u bo, sebepet m'i marr me hallall. Pra këtu është problemi i njerëzve të cilët e, kanë telashe me pjesë të imanit, nuk po them me imanin, këshilloj bashkëshortin tënd që të lexojë ma shumë rreth kësaj pjese me qëllim që ta tejkalojë këtë ankth. Ne themi të kalumën nuk duhet me qajt, po me marrë mësim prej të kalumës, të tashmen me jetu, edhe të ardhmen me lënë n'dorë të Zotit. Po, me planifiku për të ardhmen, po me lënë n'dorë të Allahut.